Në zonën Zve që mësojnë në shkolla publike larg shtëpive, nëse në zonën ku banojnë nuk ka institucion arsimor, apo është në rindërtim, do t'ju paguhet transporti. Përfituesi pas vendimit të fundit të qeverisë do t'jenë fëmijët nga kopshti deri në vitin e fundit të gjimnazit apo shkollës profesionale. Për të mbështetur familjet që janë kryesisht në zonat rurale, udhtojnë në largësi, pagesa e nxënësve ka një bonus prej 50% më e lartë se çmimi i biletës vendosur sipas lëkmasë në fuqi. Që do të thotë, nëse një distancë kushton 100 lekë të reja, vajtja ardhi, nxënësi do të marrë 150 lekë të reja. Janë kategoritë e nxënësve të arsimit para universitar që udhtojnë mbi 2 kilometra dhe nuk kanë shkollë në njësinë e tyre. Transporti do t'ju mulohet nga shteti dhe mësuesve që punojnë larg vendbanimit dhe që pas kthimit të drejtorive rajonale të arsimit në zyra vendore e pakuanin vet. Janë mësues që udhtojnë në distancë mbi 5 kilometra dhe pastaj kemi një shkallëzim për çmimin e biletës, duke filluar 5 deri në 12, 5 deri në 17 dhe këtu vendoset dhe çmimi për secilën distancë deri në 50 kilometra. Për mësuesit e tjerë që udhtojnë kryesisht në zonat rurale, në zonat e thella ose në ato rrethe që sot kanë vështirësi për pasur mësues të profilit dhe janë mbi 50 km, do të ketë përfitim sipas vendimit të Këshillit të Ministrave për pagat. Pra është një pagesë rreth 6000 lekë të reja që e përfitojnë për shkak të kësaj largësie. Rimbursim të transportit do të përfitojnë rreth 40000 nxënës dhe 14000 mësues, pavarësisht se vendimi i qeverisë u mor në mars. Ai parashikon që pagesat të kryhen nga fillimi i vitit.